Pa zotën se s'na erdhi stresi, mos na ka kop gjona kun të rrokun rrugës. Prit ti shkruaj në WhatsApp. Prit që ti shkruaj në WhatsApp, prit. E, do, e, do të kenë bërë gjona post të blok. Ja, Gjona si bën gjë për 100.000 vjet. I thashë, po ti mos i bjem qo, thosë, po të morin dorëzim stresi tash kam me degjeneru, por ko e Kush po Po, e se di, ti po Shok ke stresi kur fut në objektiv, rob. Nëse ka gjona ka lidhje e bërë, sa të dush. E, i shkruajta në WhatsApp, i thasha që me Elin. No, me motra si gjë s'ka çam i bën për stresi. Gjoqi, me thënë drejtën, asë njonit si ka ram qaf stres, jo vlla, Po, që rob, te rrove. motra të çaj ja Jemi pjes. realist. Rob të shtëpisë, tash i gabim ka bë dhe stresi se ka shajt keq. Po rob të motra gabim ka bë për Aroni se ka hyrë Ka në ka mes. ka ka shajt, ka ka shajt. Aroni nuk i takon në shoku se stresi ka hongër buk nga afër me ta ka nej. Si takon me yja, kupton një po pse ka shajt keq në TikTok. Mm. Po si Ai ka duhet- bërë kush o serviret e si duhet- Samit. O vlla, si duhet Aronit, si duhet Fabius, si duhet Elis, duhet ty, qa ba stresi, qa ba tjetër, nga momenti që s'të kacmoj ty, ose s'të kacmoj Elin, qa pun kjeti? No, në modi i kanë rënë Kemi qafë realitet. stresi. Pra. Rëp shtien, qafi i kanë rënë, jo se po i maj krahun në stres, Jo, jo. po qatë i ka drejt. Jo, për që i kanë rënë qafë, unë ja kam thonë edhe Aronit, edhe Gjovanës, që i keni rënë qafë. Pastaj, se si reagon ky, ka gabime në reagimet e këtija, ka gabime. Po që i kanë Po rënë i qafë, truni dhe këti o elo burr. Pa është një video s'parë, kishte hyrë mrap Semi, live rap, kishte folë boll mirë, kishte thënë, s'ka nevojë me shajt kush për mua, se i dal vetë, vetë, punë vetë mia. Bravo. E, O vlla, Semi, nëse s'kërkon gjërat nga jonë, po këto fusin është- vetëm Jo me më marrë jari, o gabë. vlla, nuk ka shty asnjë Semi, o burr, po dalin vetë, o vlla. Është inspiru. Atë keqin, bravo. Se qa ka për të kërkuar? A? Po qa me të morë, duke më shkrytë në WhatsApp. Ku shkruve, mor? Ne më të të shtëpisë apo. O. Ose më E. tha mu. A si ama burr vaj i lesh të burr një më dy e burr, po njëri për Sami i lidhën po një qia mo dhe me kap në i lek. Po na çon në i lek Sami. Vari karin. E, po Semi nuk ka budallë, dha, unë nuk kam pas thënë që në fillim TikToku, ta dini se dikush që ka sukses në jetë, e ka lek, e ka gjana, nuk ka budallë, o vlla. Se Normal, nuk ka normal. budallë, lek. Ta Normal. me dëgjë rrota kari njerëzit. O shok, çdo njeri çdo gjë fitohet me sakrificë, me vujtje, me sene. I ka shkruar ajo, i pas ka shkruar djen, pas ka qenë me live me stresin. Stresi me urtë me zojnë, i pas ka shkruar Gjovana ka me të kapo klysh. Rëp se ka do të bro. E, Na ne modë do shumë organizim me e punë. Mos e njerëz janë pidha mos e nona. beso ti Gjovanën, po ha, rri mirë. Jo, s'ka lidhje, po do organizim në në modë, se s'mundet kollaj. Po që ti më shë organizime shkoja? Mirë që s'bovoj vi, po. Po masanej o shoku, masanej pse i ka rëmë qafë, veta fajtore. Ku është e Giovanna, ku është? Bëja pak Edhe stresi, e, a di kush ka faj këtu, vë? A do me dit? Stresi e ka fajin. A dim se? A dim se, më? A, A s'ka në qafi femën, o burr. A, myllë vetë, jebja funin vetë. A kupton? Kur bjen qafi femër, Alisia puno, çuna, nënë, modër, se të më hangër karë, ish, kush a Giovane, kush s'është. Mbleni mua atë, se s'po më rrut kaj, mos më bëni mu këtu kanë këta kanë atë, s'po më ha koka karit, mu ka o, kanë. rri se ka me A të mora kapë vesh, edhe re? ty, po rri mirë, se ka me të Më na, kapë ty. më na bëni këtë me komente, kanë këta kanë atë, po që po më ha kaj, mu ka kaj, jo, është shoku. Ku po më rrut koka karit, e burr, sepse ne qena në pa njerëz fare, Po rri më mos i i qit lexo motrën komente. pjell. Po rri më lëni komente, sa sun sa të lexu. Po rri mirë se ta po të kap ty tash. A po lën Ja, stresi. rap në pjell, i ke se pas kanë morë herë kam, vaj lishin. Rrini mirë, Ja, o, rap, se rap, tre javë pa i hek. Ore, rri mirë, thash se ato e lanë stresi ka me të kap ty e tash. Ah. Edhe mu, unë i kam mirë më betet me Giovanni, se nënë e motrën ko shaj, e di shumë mirë si shaj unë. E di në po fillova, po më ka marrë një telefon, ka thonë, Allah, Lena, kupton për respekt dhe nuk e kam shajt marrë. Ja ma jo, s'kem se me shajt vajzën pa të pa gjanë. E pse me Jo, se kam edhe shaj, pukjanën të emër, burr, vëri kojnë, ai duke se prej puka është. Po gabim ka pas se ka hyrë këtë fol. S'ka nevojë me thënë, a kupton, more haku. Çdo ty më i vajz me mor hakun e mos me mor. Çfarë po të intereson? Vlla, po ai E ka kam se afër, më Njozi. bete të vlla, kanë hangër drekë. Nënë e motre kam afër Njozi. mo. Ai tuni Me desht, o o o Janë o Fabio, me burra desht. kanë hangër drekë, janë sqaru këtë muhabet, o vlla, ku ja jep. Po pro, gjëra tjetrit. po. E të vërtetë e një herë këta që flasin nuk e dinë fare se çka ka ndodhur mes mes Jozit e Stresit. Këta që foli. Nuk e dinë hiç se si është e vërtetë. Unë po du të them Ja o fusin Fabio. kajt, kajt. E me desh me ngrit Jozin unë, e me ul stresin, unë e kam më afër Jozin sa shumë nga të tjerë E që mos do. të s'ke nevojë me ngrit as me ul as njonin e shok. Fiks. Po, po pse pse do ju në punë, a kupton kur ato i kanë marru muhabetet bashkë, i kanë mbyllur çdo gjë, trion tham unë, karin pi dhe pidhim kar. Po i ka vëlla si Jo, punët e vlla. tuaja. Po më respekt dy palë. Ha vlla. Më Tha, Ha bre. ishte shkruaja Giovanna, Po. më tha, kam hek dorë, tha, nga stresi, tha, vesh mos e xafsha këtë fare, tha, se do ta marr pek. O ku ku fare për ty. O ku ku për ty. O ku Atë ku. motat unë ja di, ja di dhe ku e le makinën Giovanna. Po, Dhe po, e ti di gjapa. shumë mirë. Unë unë vetëm nga vetëm nga divani dalloj se ku e ka hyrën, edhe di boll mirë ku ka edhe ku e ka edhe ma, makinën ku e mon e di shumë mirë se unë ja di. Po i ke Unë shoh ta i ka me ke komente. vëllet një ratë se vojzë e 3-4 vjetë që po lë një ratë. Unë shoh ta ka shku me komente, a kupton? Atë Giovanni ishte i Po i thonë, ke mos u merrni me te as ti as stresi as kush as ishte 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 Giovanna në live, ishte i thonë Giovannas, pse kisha stresin, thosha prit ato të prit poshtë, a kupton ku e le makinën dhe u habit, a kupton se e di në se ku e le makinën, e di, e di në se unë e di ku e le makinën, jo po si kam bërë gjë thotë. Kam bërë gjë. Në lene më bosës. Nuk ja vlen, është është e vogël ajo. shok. Po po ti një hallë jo shumë, se kam bërë që shumë. dhe. Një hallë 24 vjeç, është e vogël, një e një. Po ti çka ke o burr, lere, ngjoj. Është e njomë. S'ka di. Ta është e kjo, më, qa, qa e plasi Nuredini, qa, për këtë Nuredin e kanë fjallin, për spiunin që janë bërë, Po. po qa përmen një spiun a legana? Nuk ka, nuk e, nuk quhet spiun, ai është i penduar i drejtësisë. Po, i ka mos e përmen një spiun është, është i langareqës, po Të ec. lutem Eldi, jo spiun. I penduar i No, no. drejtësisë. Po. Sa çfarë gade t'jeni, po qa përmen ai? E plasi, ai ka bërë ma, ma burnit mirë, ma madhe, mirë ka më vajzë plas se sa spiun o Eldi. Ma mirë sa burnit dje. madhe, shumë burnit madhe, ka plas tritoli Ah. i femnët në hymje të pallatit. Qa burrit? Burr, burr i fort. Femna rrifet vetëm me në krevat. Po ku i di ju më çuna, ku i di se drejtori nasha ka plas vetë Giovanna. Ku di ju se ka bo vetë, ajo për me qenë qenë të vëmendjes. Me morë në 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 azila në Ka, sena. ka mundësi, se më duket ja kishte marrë telefonin, telefonin spaku me ja kontrollu. Imagjino me ja gjetë tu fol Giovanna tu thënë, hajde vende, hajde nize, No, ne mund të futet kokër në dhoma burgut, tjetër. Ja, Ja, po i ka, gjë qa mo, shkruajnë valla. Se ka të gjatë thot Giovanna, jo, e valla qa merrni me femna, valla, e turpi, turpi Mos e zoti. ka smuani për vajzën, mos a vajzë e vogël. Rëp ti kam thënë edhe stresin i kam shkruar në privat. I ka thash pajtoje me të lënë ato a femën, po ik, mos a turp në gjukush. Ja, do ta Qa marrë flet i femën, që më marrë me i femën. Ka fol dy fjale, jo, 70 i ka fol, ky ik hiq e saj. Ja, stresi si të nizët nuk fiket morë. Po që po them, bro? Po e ka, në gjënë që thojnë këta, se ka të gjatë, thot Giovanni. Po që do jemi bë e 53 vjeçë? Qa, budallisë. Ja. Rob vare kojnë, A stresi rob nuk merret me ta. Ta do keq me qenë Po ajo jo, jo, me vroni femën vari kojnë. Mirë, Po bu. jo më turp e faqe zot, po jo më po po s'merret stresi me ta, o vlla, stresi është kur. Ska vlen o shok sa e reja fëmijë burr, që flasin pa lidhje, s'din çfarë e lçojnë fjalën. I kena thonë në në Shkodër si lopa baglën. Ah. Pa, s'mund të mund ka me Po leje, leje. Jo, unë e kam qef Giovanni, rob, sa tip, tip, ka tipe. Atipe, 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 atip gangster. Po apo kjo në u shoku. Po di, Po. po di që e njoh, e njoh, e njoh shumë vite. Tjerë më Giovanni. që të dojnë, më është dhe skorta kështu. Po tjerë më që të dojnë e kam për jetë vetë, për bëllë vetë. Sa ju duhet ju më qarë, që bë tjetri me jetë vetë. Shikoni e jetën Ka tuaj. një pjella borra dhe ju 100 euro do burr, do rrim në të. Që Tjetë po po që doj kur thu. Hajde lale, hajde, se më- mos është për ne ajo, për vetën e vetë është. Çfarë do Po si për ti? veti, o, që do si tjene është për veti. Ta kurva ka punë, ka rob të shtëpisë çdo vend ka kurva o bish. Edhe ne ka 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 jetë, nuk ka kurva të sigurt. E, horë, po s'kish më aksen të natë. Ah. S'ka vend në Shqipëri se s'ka kurva rob. Është bo shesh italian, apo me tu. Jo, futi ju shumë shqip pilli sa i e në kohë, se po u plagës si burë ma. Unë mendoj që ta myllin atë muhabet edhe ta Edhe lanë me unë, ashtë. do, po, Sepse nuk ka nuk është muhabet më marrë me i femën, sidomos me me vajzë të re, bëhet 3-4 vjeç që s'ka nuk ja vlen. Nuk nuk ka gjë E ka apo. kap ajo, ka dal, ka thënë dy budallishe, doli dhe stresi, sa si tha, rob Po. mirë ki. Atë se Ata ta marrin ka ku fol, qosh, ky ka në fol, stresin. hajt mbyllet muhabet. Mu njoft janë Po, e, njoft përpara, Po. çka ka Po, lidhje? po, vlla, po, janë i vend vite me stresin, rob, se di dhe Giovanna, po, okej, kalama, Atë- tha, mas ditën ku qosh, ati, atë fut në grup ti pajtën. Po po Në po ca, se e po, di, unë unë e di se njifen me kohë krejt, pa dhe po them nuk ja vlen. Giovanna ka pas fol gjithmonë Arë, mirë ta për ka stresin, një po, se çuna. di, rob, çfarë gjë. E, Po. po çuna, mi u pyet ka ca vet ka pas në live Giovanna mas saj kol pas që mori nga stresi. Se t'je fom stresi, rëm. A ka pas njerëz që se kam pa unë, rëm. E ke pas Banja e pak Fal shërë të Giovanna. bicikleta. Banja pak shërë Giovanna live në çuna. Po publik i dashur. Po se pas 5000 veta jo, e shoku. Ha? 5000 vet lef Giovanna. Mos përplasjes me stresin. Çka kujtove? ti? Ruju faje. Ishte 3000 vet mra Maroni të fol me të vogël pa unë ze, pa shajt. Le më të kishe shajt Aroni. O shkreti sa madhim të pa suar sa madhim të mrami shkreti. E kishin Se ka e blej, va? diva ku ju hap dera, si ja hapën dera, va va va, vi hynë mren. Tash, po.